Zyra e prokurorit publik, të termini Merze në Sicili, e kryesuar nga prokurori Ambrogio Cartozio, njoftoi se ka nisur një hetim për vrasje nga pakujdesia pas vdekjes së manjatit britanik Mike Lynch. Duke sqaruar se aktualisht nuk ka asnjë person konkret në hetim, por shtoi se është e mundur që të ngrihen akuza kundër disa të dyshuarve përpara rikuperimit të anijes së mbytur. Kryeprokurori shpjegoi se mund të ketë ndodhur një vrasje shumë fisht, por do të jetë e nevojshme të përcaktohet se kush është përgjegjës përpara se të ngrihen ato akuza. 6 persona të tjerë, mes tyre vajza 18 vjeçare Lynch Hana, ishte mes viktimave të jatit, që u fundos disa ditë më parë në brigjet italiane. Trupi i saj u gjetë të prindme nga zhytësit pas 5 ditësh kërkime intensive. 15 persona mbijetuan, përfshirë bashkëshorten e Lynch. Kapiteni i jatit dhe të mbijetuarit e tjerë janë marrë në pyetje nga roja bregdetare për llogari të zyrës së prokurorit të termini. Megjithatë, Cartozio theksoi se nuk është e detyrueshme që kapiteni dhe ekipi i tij të qëndrojnë në Sicili gjatë gjithë kohës zgjatjes së hetimeve, ndërsa asnjëri prej këtyre të fundit nuk ka komentuar publikisht se si u fundos ania. I pyetur gjithashtu sepse pasagjerët nuk ishin në gjendje të largoheshin nga varka në të njëjtën kohë me anëtarët e ekipazhit dhe nëse dikush i lajmëroi ata, prokurori i çështjes tha se ata mund të kenë qenë në gjumë, ndërsa theksoi se pikëqyrja e hetimit ishin pikërisht dëshmitë të mbijetuarve. Fundosja e jahtit ka habitur ekspertët e marinës detare, të cilët thonë se një mjet lundrues si Bezian, i ndërtuar nga prodhuesi italian i jahteve luksoze Perini, duhet i kishte rezistuar stuhisë dhe nuk duhet të ishte fundosur aq shpejt.